Meta ka folur për dekretin zgjedhje, jeni të gatshëm për një zgjedhje? Qytetarët po akuzohen ditët e fundit për shit këtu zotin Berisha dhe antar të grupit të rithemelimit, pyetja e parë dhe pyetja e dytë nëse mundeni. Pikërisht në këtë vend ditën e kaluar zoti Berisha ju akuzoi drejt për drejt duke thënë se ju atë ditë jeni rrethuar nga persona me rekorde kriminale për shit trafikant dhe fundamentalist. Kush ishte ditën e 8 janarit në katën e dytë Partisë Demokratike? Keni ju prova ishte rrezoni të gjitha akuzën nga jush? Si rregull nuk kërkojmë prova për të rrëzuar gënjeshtrën, por gënjeshtra mbetet gënjeshtër. Dhe gënjeshtrat e zotit Berisha kanë nisur prej datës 9 shtator, ju një publikisht dëshmitar, dhe vinë e bëhen groteske në proporcion me dëshpërimin e ti dhe bërin e ti pakic absolute. Por unë preferoj ta lë të shkuar mbrapa, dhe t'ju them shqiptarve që ata që na kanë mbajtur 30 vjet në vend numro, ata që e kanë mbajtur Shqipërinë si plaçk, si pengun e tyre për 30 vite, do të mund t'i largojmë vetëm duke u bërë të gjithë bashk, jo rreth një sigle, por rreth vlerave. Dhe Partia Demokratike është e vendosur që ndroj për këto vlera, për vlerat e drejtësisë vërtet, për dhënien në fund pandëshkueshmërisë korrupsionit, i cili është armiku numër 1 i mirëqenies shqiptarëve. Dhe për një demokraci e cila si më thënë, jep mandatin, por dhe shkarkon qeverinë me votën e qytetarëve në mënyrë që t'i shërbejë qytetarëve. Cila ishte? Pyetja e parë në lidhje me kuar ju gjatë deklaratës tuaj si deklarues para prokurorisë të ketë hetim të personave dhe konkret për shi. Kam kërkuar hetimin e plot dhe të gjithanshëm dhe inkurajoj organet drejtësisë të bëjnë hetimin e plot dhe të gjithanshëm të kësaj ngjarje, sepse për fat keq nuk ishte asgjë më pak se sa një organizim i vetëdijshëm, i planifikuar, një tentative vrasje mes demokratëve për interesa të ngushta personale me autor një grup të strukturuar kriminal ku nuk janë demokratët, as interesat e demokratëve, por interesat e një personi dhe të mercenarëve dhe të një grushti personash me rekorde kriminale që të gjithë e pam, që ishin të zotit Berisha dhe të antarëve të themelimit. Kam kërkuar hetimin e gjithë secilit nga i pari tek i fundit dhe kam kërkuar që drejtësia të zbardhë dhe të vë para përgjegjësisë të gjithë nga i pari tek i fundit, nga Sali Berisha tek i fundit, por jo por duke bërë një dallim të qartë dhe një diferencim të qartë midis organizatorëve, orkestruesve, urdhëruesve të dhunës, që besoj gjithë bota i pa për fat keq, amlionit marrë lutem, për fat keq i pa gjithë bota, jo vetëm Shqipëria, dhe atyre demokratëve, atyre pak demokratëve, të cilët u ndodhen aty, u distancuan dhe që e kanë kuptuar sot që u përdorin si fasadë. Zoti Basha, në ditën e janarit apo më tepër zoti Basha, në vinin tuaj. Urdhëroni? Kishte vetëm dhunë në datën e 8 janarit apo më tepër se kaq? Çfarë plani kishte sipas? Besoj që jam i qartë në ato që kam thënë, nuk kam gjë tjetër çfarë shtoj. Zoti Basha, ditën e protestës nga balkoni nuk e kam ndjekur dhe nuk mund të përgjigjem për diçka që nuk e kam ndjekur, jam i sigurt që do të kemi një mundësi për të komunikuar për këtë çështje.